Surja, En-Nas, Mekase, 6 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Thuaj, kërkojmë bështetje të Zoti i njerëzve, sundimtari i njerëzve, i adhuruari i vetëm me të drejt i njerëzve, nga sherri i djalit cytës, që fshihet pasi cyt, e që hedh dyshime në gjokset e njerëzve, qofta i djal prej gjindeve apo njerëzve.